Prag tragedie në Tiran pas shkëputjes të ashensorit, policia fajson qytetarët kishin hipur pes, kishte mbi pesh. Një ngjarje rënd ndodhi mbrëmjen e djeshme në Tiran në një palat në Unazën e Madhe. Ashensori në të cilën ndodhe një çift bashkëshortës ka pësuar defekt teknik dhe ran nga kati 5 në katin 0. Burë e grua mbetën të plagosur dhe u dërguan me urgjencë në spital. Ndërkohë ditën e sotme policia ka dalë me një deklaratë dhe bën me dije se shkak i rënies së ashensorit ishte mbi pesha, sipas policisë. Në ashensor lejoheshin të hipnin 2 ose 3 persona, ndërkohë që dje në momentin e rënjes kanë qenë 5 persona, deklarata e policisë. Në lidhje me informacionin paraprak të dhënë mbrëmjen e djeshme për ngjarjen e ndodhur në rrugën Aleksandri Madh, ku ashensori një pallati ra nga kati 5 në katin 0, ju informojmë se nga veprimet e para hetimore, dyshohet se shkaku i rënjes së ashensorit ka qenë tek kalimi i kapacitetit pasi në ashensor kishin hipur 5 persona, ndërkohë që kapaciteti i lejuar ishte 2 deri në 3 persona. 2 personat e dëmtuar pasi kanë marrë mjekimin në spital janë larguar në banesë, ndërsa 3 të tjerët nuk kanë pësuar dëmtime. Materialet për këtë rast u referuan në prokurorin pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë për vlerësim.